U rikthyem në studio, si gjithmonë në pjesën e dytë të emisionit me të ftuarit tanë, ku ne mundohemi të trajtojmë, të japim informacione dhe tema të ndryshme në emisionin tonë. Kultura, arti dhe tradita do t'jenë në qendër të vëmendjes gjatë muajit qershor në komunën e Çajirit. Prej ditës së djeshme ka filluar zyrtarisht edicioni i ri i manifestimit tradicional Vera Kulturore 2026 në komunën e Çajirit, i cili edhe këtë vit sjell një program të pasur me aktivitete të ndryshme kulturore, artistike, edukative dhe argëtuese për qytetarët e të gjitha moshave. Përmes koncerteve, ekspozitave, shfaqjeve, aktiviteteve për fëmijë dhe ngjarjeve të tjera, ky manifestim synon të promovojë vlerat kulturore dhe të forcojë jetën shoqërore dhe të krijojë një atmosferë festive në komunën e Çajirit. Dhe për të biseduar më gjëre gjatë lidhur me aktivitetet të gjitha këto që do të organizohen gjatë muajit qershor në komunën e Çajirit, këtu me mua në studio kemi edhe përfaqësuesin e kësaj komune, zotrin Adem Murtezani. Mirë se erdhët në emisionin e mëngjesit Ritmi i ditës. Mirë se ju gjetëm, faleminderit shtëpi e madhe mediatike. Faleminderit që gjetët mënyrën për të na ftuar dhe për ta zbukuruar edhe më shumë televizionin e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Vera Kulturore në Çajir 2026, mund të themi lirshëm që tani më është bërë një traditë që çdo verë mund të themi që e kemi këtë manifestim që organizohet në komunën e Çajirit. Mund të na thuani se si lindi ideja e këtij manifestimi dhe sa e rëndësishme është për ju që përmes tij të promovohet, të themi, vlerat kulturore, artistike dhe traditat e ndryshme. Ideja është e kamotshme Verës Kulturore në Çajir. Kemi filluar 6 muaj më herët. Nuk ishmi të sigurt qershori, koriku, ishmi në dilemë, po deshti Zotin në mënyrën më të mirë na i rregulloi edhe datën duke filluar 1 qershori me ditën e fëmijëve. Dhe duke vazhduar tash u lidhën gjitha mënyrat e mundshme më së miri që janë, duke filluar prej fëmijëve, u lidh data e 4 deri me datën 7 që është panajiri i parë që organizohet në Shkup në qendër të sheshit Skënderbeu. Dhe pastaj vazhdojmë me sport, kemi kulturën dhe lindi ideja aty për aty, po u mundum krejt bashkarisht dhe arritëm dhe besoj që kjo nuk do të jetë vetëm me kaq, do të fillojmë edhe vera tjera që do jetë shumë më bombastike. Domethënë këta shohim këtë verë, në verën kulturore 2026, çfarë na sjellni në këtë edicion, çfarë kemi, çfarë presin qytetarët, çfarë do të shohin në këtë edicion të kësaj vere 2026? Duke filluar prej te fëmijëve, se ashtu si thash, panajiri i librit, kemi edhe sportin, kemi netet teatrale, do me thonë teatri i fëmijëve, teatri kombëtar, duke vazhdu pastaj që është simbol i Shkupit, gjitha shoqëritë kulturo-artistike, jemi gjithë me një vend, duke mos harruar edhe ansamblin shtetëror në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Do me thonë kemi të bu gjithë çka përmban Shkupi dhe që do ta kisha veçuar një ndër më të mirat, e kemi sofrën shkupiane. Sofrën shkupiane. Nuk do të kemi sofra tjera, dhe më thëmë vetëm nga Shkupi do t'jeni? Vetëm nga Shkupi jam mundu që t'i ftoj gjithë artist shkupian. Duke mos anashkalu të tjerët, po kësaj vere tentuam t'jemi gjithë shkupian. Dhe më thënë në këtë verën do të mbizotrojnë shkupianët me kulturën e tyre, me këngat, valle, ekspozit, veshjesh tradicionale. Të gjitha këto do t'jenë vetëm nga ana e shkupianëve. Do të na hidhërojnë qytetet tjera dhe vendet të fqinja që i kemi, po shpresojmë që herëve tjerave do i kemi të ftuar. Po, patjetër. Për një organizim të tillë që do të zgjas një muaj, nga 1 qershori deri më fund të muajit, mund të na thoni se sa ka qenë e vështirë një organizim i tillë për të bërë këtë përgatitje? Kur kanë filluar përgatitjet, si e keni bërë deri këtu dhe si e keni menaxhuar që për një muaj rresht të kemi aktivitete të ndryshme në komunën e Çajirit? Ashtu si thash, domethënë ideja është e kamotshme, domethënë ekipin që jemi në këtë grup, gjithë e ka atë detyrën e vet që e bën më së miri. Edhe
duke thënë, fillova me ditën e fëmijëve ku e kemi sektorin e arsimit në komunën e Çajirit, Miell Magashi, domethënë që u organizu në mënyrën shumë më të lehtë me gjithë shkollat e komunës së Çajirit. Ademi, unë jam mirëna me vallëzim që 30 vite. Unë e kisha shumë të lehtë me shoqëritë kultur-artistike të mirëm dhe është risi në Shkupin ton që të mlidhen gjithë shoqëritë. Pa dallime, domethënë, kemi Emin Durakun që është shumë i vjetër, kemi Ibe Palikuqën, kemi shku edhe në komunën e Sarajit, Ksjov, kemi ekipin e Shqiponjës, Dufllës, domethënë gjitha shoqëritë i kemi të bumë me një vend. Dhe me këtë ekip nuk besoj që do ishte shumë e vështirë për ta organizuar një muaj, neve ndoshta fillojshme edhe pak edhe di muajshi nuk do e kishmi problem. Do thënë mund ta kishim edhe korikun. Hiç pa problem edhe korikun. Vetëm me shkupjanët. Vetëm me shkupjanët. Po t'ju bëjmë ftesë edhe të tjerëve? Po t'u bëjmë ftesë edhe të tjerëve. Gjithë vera do të jetë flak në qytetin e Shkupit. A mund të na prezentoni pak më në detaje gjithë programin gjatë muaj qershor që do të kemë, duke filluar ju e potencuat në fillim që kemi filluar me 1 qershorin ditën ndërkombëtare të fëmijëve. Çfarë do të kemi në vazhdim? Vazhdim shkon panajiri i librit, pastaj vazhdojmë me sport, kemi basket dhe volejboll, pastaj kemi teatrin e fëmijëve, teatrin kombëtar, duke vazhdu pastaj me ekspozitë të veshjeve kombëtare tradicionale të tonat që janë, dhe pastaj shkojmë me sofrën shkupjane. Dhe natë për natë kemi ka 2 ansamble shoqëritë kultur-artistike tona që janë. Domethënë edhe vazhdojmë me DJ, do të kemi DJ rap dhe në fund me 30 qershor është finalizimi final koncert besoj me artist shkupjan prapë. Me artist shkupjan. Ju e potencua që keni edhe sport. Ku do të luan ndeshje të futbollit, të voleybollit, basketit, e kështu me radhë. Do të marrim pjesë me nxënësit e shkollave apo të klubeve? Të klubeve. Nxënësit e shkollave, po kemi tentu edhe me nxënësit e shkollave, po tash shpresojmë për pak më lehtë ta kemi, të fillojmë me klubet që i kemi dhe besoj që do ja arrijmë edhe me sportet. Edhe me sportin. Sa hapësirë të themi ju është kushtuar, ju e potencuat artistëve, vendas, grupeve kulturore dhe talenteve, ju gjatë gjithë kohës e potencuat që do t'jenë vetëm shkupjanët. A është i mjaftueshëm të themi 1 muaj resh për artistët shkupjanë? Unë do të kisha thonë nuk është i mjaftueshëm. Kemi shumë të ri dhe të reja, që do të duhet patjetër t'ju jepet mundësia, por unë mendoj që në fillimi i kësaj verës kulturore të fillojmë me ato artistë që gjatë gjithë kohës i kemi pas në sy ku t'jemi si ta, dhe mendoj se me këtë arritje besoj që edhe 3 të reja do të kyçen që kjo verë kulturore t'jetë shumë më e begatshme me artistë tonë vendor. Kur flasim për kulturën, shpesh mund të themi flasim edhe për ruajtjen e identitetit dhe trashëgimisë. Mund të na thoni se si do të reflektojnë në programet elementet e traditës, folklorit dhe vlerave kulturore që karakterizojnë Çajirin dhe gjithë rajonin tonë? Duke po shoqëritë kultur-artistike me veshjet kombëtare, domethënë neve këtu fillimisht kudo që shkojmë, ansamblet, shoqëritë janë ato që na identifikojnë si kulturën tonë shqiptare që e kemi shumë të begatshme. Dhe mendoj që këtu do jetë një hapësirë që do e zbukuroj Çarshin dhe Çajirin tonë të bukur. Domethënë kjo do të jetë kultura, veshjet, to traditat, vallet, ekspozita, gjitha këto do të jenë pjesë e verës kulturore. Një pjesë e rëndësishme e programit ju dedikohet fëmijëve dhe të rinjëve. Çfarë kemi për të rinjt? Ajo që më shumë të ju intereson se çfarë i pret gjatë muaj qershor? Çfarë programi? Programi i fëmijëve mendoj që kemi art figurativ, domethënë prej shkollave kanë sjell fëmijët si vjet, domethënë jo dhe shumë te fëmijët, po verën që do vjen pas do e kemi shumë më të begatshme në pjesën e fëmijëve, ku kemi vizatime, kemi të ri që shumë
po janë në për balet, në për vallëzime më moderne pak, besoj që vitin tjetër do jetë shumë më i begatshëm për fëmijë. Shumë më i begatshëm për fëmijë. Ndërsa për të rinj, për këta, të themi për adoleshentët që kanë dëshirë, çfarë DJ do kenë, çfarë muzike do i pretat? Presim të jenë të konfirmuar me raperat tonë shkupjan, prap duke mos harrua, kemi pas shumë artistë tonë të ri. Tash është një muaj që edhe ato nuk i din datat e koncerteve, shpresojmë të kemë artistë tonë të ri, po për vitin tjetër kemi tentu, jemi duke pas që në për televizionet tona mungojnë artistët tonë, nuk i shohim si Ardian Gaxha, domethënë është shkupjan dhe mendoj që artistët tonë duhet të fillojnë. Kemi shumë, Adrian Gaxha, Tuna, Bertan Aslani, kemi, po pse mos t'i kemi në verën kulturore që ja vlen. Ja vlen. Dhe me thënë të drejtën, na ka marrë malli për muzikën e tyre. Ti dëgjojmë drejt për drejt pse jo live në qarshinë e Shkupit. Përveç aspektit të kulturor dhe artistik, sa rëndësi ka të themi ky manifestim për jetën shoqërore të qytetarëve dhe për krijimin e një atmosfere të themi më të gjallë gjatë sezonit të verës? Unë mendoj tash me verën kulturore besoj që do duhet të socializohemi pak, të dalim me familje, sepse është një eveniment që për gjitha moshat do jetë shumë e begatshme. Unë thash prap do e veçoja sofrën shkupjane ku numerikisht kemi 16 këngëtar shkupjan. Duke mos haru asnjërin, ndoshta edhe kemi haru, po nuk është me qëllim kemi haru, tash besoj që verën tjetër do e kemi në sofrën tonë dhe sofra shkupjane është sofrë që në çdo shtëpi është pritje shkupjan që e kanë me sofrën shkupjan dhe besoj që do të duhet të dalim familjarisht të ndjejmë dhe të shohim artistët tonë drejt për drejt. Jo vetëm në për mediume, t'i shohim drejt për drejt aty për aty. Live, duke kënduar, duke performuar me këngët e tyre e kështu me radhë. Cil është të themi qëllimi që edhe sa do pak të rinjallim edhe qarshinë e vjetër të Shkupit? Është qëllimi, a mund të rinjallim? Po vetëm se duhet jemi të gjithë të aktivizum që si cili të bëj punën e vetë dhe qarshia me detyrimisht duhet të nxallet, është vlerë kulturore që i takon Çajirit. Çfarë të bëjmë tash? Shkupi duhet ngrihemi krejt në këmbë se Çajiri vlen. Çajiri ka shumë potencial, shumë koncerte, shumë festivale për fëmijë, rock muzik, pse jo? A është mjaftueshëm të themi vetëm ky muaj qershor? Jo, prap të tham jo, duhet shumë më shumë. Ne duke kemi fillu një muj dhe besoj që jo një muj, vitin tjetër ndoshta do jetë edhe Koriku i Zën. Shpresojmë që për vitin tjetër do kemi edhe komuna tjera, do kemi që solidarizohemi të gjitha komunat të kemi në sheshin e Shkupit. Në sheshin e Shkupit, shpresojmë që në të ardhmen. Sa është të themi, cilët janë aktivitetet që ju personalisht do i veçoni në këtë verën kulturore në Çajir? Unë personalisht si Adem do t'i veçoja ansamblet dhe sofrën shkupjane. Pasi që je dhe pjesë të flenë në zemra të themi në aty. Ashtu, sofra shkupjane do jetë, besoj, shpresoj që do jetë shumë një eveniment shumë i bukur, ku thashe kemi edhe grupin Agim Bendin, ku do të çrohen live. 15-16 këngëtar do jetë shumë flag do të shkon atë natë në sheshin Skënderbeu, duke mos harruar se kemi edhe ansamblin shtetëror. Gjë që është për të përshëndetur, ansambli shtetëror do i kemi në sheshin Skënderbeu gjithë artistë shkupjan të mënyrën profesionale dhe besoj që edhe ansamble tjera do e zbukurojnë qarshin ashtu që shika hije. Mund të na thuani sa investon komuna e Çajirit në organizimin e aktiviteteve kulturore gjatë vitit dhe ku qëndron vera kulturore Çajir të vitit 2026 në mesin e projekteve më të rëndësishme të komunës? Vera kulturore zë vendin e parë fillimisht për këtë verë, mirë po duke mos haru, komuna e Çajirit jo tash. Komuna e Çajirit prese është formu, kur është në pyetje shoqërisë kulturore artistike, kur është në pyetje për kulturën, gjithmonë ka në para që ka investu
pa problem. Domethënë gjithë shoqëritë kulturore artistike ndihmën e kanë gjetë në komunën e Çajirit, që komuna e Çajirit nuk ka kthy asnjë artist. Gjithmonë ka mbrojt në këtë aspekt, sepse funja e fundit ansamblet, shoqëritë valltarët jemi ambasador të kësaj kulture. Të kësaj kulture, pikërisht. Mund të na thoni se në një kohë kur teknologjia po ndryshon, të themi, ku të rinjët sa më shumë janë afër, jetojmë në një epokë digjitale, sa të rinjtë e konsumojnë kulturën, sa është e rëndësishme që institucionet lokale të krijojnë hapësira ku qytetarët mund të themi të përjetojnë kulturën dhe artin drejt për drejt. Unë mendoj të teknologjia dominon. Por duke u nisur me verën kulturore, kemi festivale, kemi koncerte. Nëse arrim të bëjmë festivale, koncerte që me artistë të jenë drejt për drejt, besoj që edhe teknologjia këtu dhe e humbë pakat, se shumë janë të rritë janë ma shumë me teknologji, po kjo është një që koncerte, festivale të organizohen që t'i kene artistët drejt për drejt. Dhe për të njohur edhe me kulturën shqiptare, kemi kultura tjera, veshje kombëtare, se tash të rritë pak a shumë të veshja kombëtare, nuk e shohin atë, kena mungesë tash. Në më thonë, përpara ishtë me një shkollë u bëjke një njoftim për valltar, kishmi 40 vajza, 40 djemë. Sot pak ma adopt është, ka ndryshu shumë këtë aspekt. Dhe në fund, cili do t'ishte mesazhi juaj për gjithë banorët apo për gjithë qytetarët e vendit, jo vetëm të komunës së Çajirit, sepse besoj që mund të jenë gjithë secili pjesë e këtij aktiviteti, këtij koncerti të madhështor që do e kemi gjatë gjithë muajit qershor, dhe mund të na thoni cili është mesazhi juaj. Do ju bëni ftesë edhe komunave të tjera të jenë pjesë e këtij koncerti? Të gjithë komunat të jenë, pse jo? Kultura na bashkon. Dhe mendoj që me këtë ftesë kërkoj gjithë anë mban botës, kudo që janë, pse mos të vinë në Qershinë e Vjetër ta përjetojnë kulturën tonë, artistët tonë, këngët tona që ja vlenë, dhe mendoj që ftesa më e bukur është kultura na bashkon. Na bashkon. Të faleminderit shumë për gjitha këto informacione që i dhe pikërisht për verën kulturore Çajir 2026, dhe shpresojmë të gjithë banorët e komunës së Çajirit, po edhe gjithë qytetarët e vendit ton të shfrytëzojnë këtë aktivitet që do të mbahet gjatë muajit qershor dhe të jenë pjesë për të dëgjuar muzikë, për të parë veshje, tradita, kultura, ansamblet, e gjitha këto i keni vetëm në Qershinë e Shkupit. Ju faleminderit. Faleminderit edhe juve, televizionit në Republikës së Maqedonisë së Veriut, do ju kisha lutur edhe juve ftesë të jeni në sheshin Skënderbeu, se keni çka të inqizoni, të keni si të themi materiale, si një arhiv që do e kemi edhe si një kujtim. Ju faleminderit edhe një herë.